Dëgjues të nderuar të radios El Kalam Islam Channel, dhe një herë selam aleikum wa rahmetullah për të gjithë ju që jeni kyçur në këto momente pranë valeve të radios El Kalam. Ata rësisht ju para lajmruam, sot kemi nderin edhe knatsin që në linën tonë të drejtë për drejta kemi Musafir Hoxhën e nderuar Ferit Selimi nga qyteti i bukur i Shkupit. Dhe Hoxhën e nderuar e përshëndesim me selam aleikum wa rahmetullah. Wa aleikum selam wa rahmetullah wa barakatuh. Hoç, mirë se na erdhe. Mirë se ju gjeta dhe mirë se i gjona të gjithë dëgjuesit e Radio Kalemit, El Kalem. Hoç, nderuam faleminderit shumë që pranove me u kon pjesë e emisionit të mëngjesit. Është nder edhe kënaqësi që të kemi në mesin tonë, hoç nderuar. Allahu e shpërblet, inshallah. Atëra hoq, pasi që është emisioni i mëngjesit edhe zakonisht është mëngjesit të fillohet me një kafe, na tregoni fillimisht se sa jeni përdoru si kafës edhe a keni dëshirë shumë kafën? Po, vallaj, kur ti jesh musafir dikur në qka t'i apin, duhet me thonë faleminderit, apo tënë, për na këtu ka shkupi ma te për e përdoru mi qajnë. Ka ju atje nuk pedi, apo tënë, me sapi keni ndryshu dorë, ligje dhe regla për të të qikave, okay. E tash i nga pika kafja. Dëma shumë kafën, apo? Jo, ma te për qajnë e për të qajnë. Më falë, ma te për qajnë. Qajnë me liman. Qajnë me liman, okej. Okay. Për mëngjes është ndështë adhë ma e shëndechme. E po që ta hi, ka dhe njëherë, nëse e përdor limoni pak ma te për është pak ma e shëndechme. Dhe zakonisht nashka nuk lëvizmi shumë. Ki limoni animon pak gjakit me hollua, me qatë kuluna për krye pak të mami pasaj. Atere, Hoxhë, elhamdullat e besimtarët dhije që namazi sabahut është ajo fillimi i ditës, por diçka tjetër për me ditë për Hoxhën Feridin, se qka ka aktivitetet gjatë ditës, qka bënë dhe me qka mirët gjatë ditës? Po, shqo, pëtën, edhe Hoxhëllartë janë sigur këtë njëzi tjera, pëtën. Ashtë të që normal që namazë e sabahit ashtë ajo obligimit të që nga ka obligu Allahu dhe Gjelal edhe kër janë tonë pak ma e ri, kër më flenke pak ma shumë me të thonë drejten e këm pas një babaj, hishpa e kur di sabahin atë sahatë këtë qëjke për sabah së isha qysh qohet kja për këtën pa e kur di sahatin e tash duke i bon vitet edhe na i nabosu ka të plesë dhe ta a i nga bosu ka të plesë dhe tamë për përpara që i nga posë. Ashtu që për sabat nuk ka nevoj me kurdi sabat në atë sahatin hiq. A mësu më gjumë i delë vetë a këta. E pastaj, unë jam imam këto me një gjami në Shkup. Ashtë një gjami e reja në reshtë vitin 2008 dhe të ka fillu dhe dërtimi i sajna. Dhe i këna ati një hoqë edhe një imam. E i këna ndatë ditë a përta që disa ditë unë më konë për sabat, disa ditë ajë më konë për sabat. Kër i kam atë ditë e mija, zakonisht dalë në gjami, e fali sabahin, masi e fali sabahin, edhe në ashtë të në tradit me o përshëndet me gjematin. Minjel, masi ta bashdovën, përshëndetet me gjematin, e masi ne përshëndet në me to e dalë të ajë veni i muezinit, që e të venë si qardaka shtë atë në gjami, edhe mundona me bo zekrin atë jo se vite shpija dhe bajzik. E masën e kur vite shpija, kam qef ka pak me pushua pëtën. Pasi që këto aprish ma i rejni për para që shakona, edhe që muqel qarqia dhe muqel dëqanit minihel me sabak këto në shkup, që taj poqelin kanë 10 sahati, kanë 9 që shtu. E masën e pushoj pak një orë, e masën e mas pushimit, atëre dhe thëtë filloj ditën. E tashë dita e Hoxhalarve ka dalim prej që shme thona pëtën njerëzve zakonshëm është fjallë. Po, njerëzve zakonshëm. Se obligimi jo në shka është a pëtën, për shemë këndë dëgju da një kështë që ka nevoja pëtën me shku me këshilu da një këshil, shka në këshilan, jo se ka nevoja da një kështë me shku me ban një qa, shka në ban një qa, ka nevoja di kështë a pëtën me prezentu në vdekje, shka në përshemë në vdekje, ose ka përshemë da një të palme dhe shka në të palme. Edhe do të thot, zakonisht, apo të thonë, do gjona janë planifikume, do gjona janë pa planifikume. E tash puna e, tojna përshemull, derseve, ashtë i planifikume. Puna përshemull e vizitave, kanë kime vizitu sot,
të kush kime shku me dhoni selam, dhe thot janë planifikume. Pune një qahave, martesave janë planifikume. Ndërsa pune e vdekis nuk janë planifikume. Kur kush nuk e di se kur ka me vdekë, kur ka me dhoni manetin për para Allah. E tash nëse del për shumë ndani pun, i cila ka të bëjt dhe thot me vorrimin e dani kujna, nëse ashtë në lista ti, që ishme thonë programi ditës, shka e kam, dani termin, atëre mundona që mi koordinu këto. Nëse ka mundësi për shembull me shty që ta kem shka kum pas, e shty, për nëse nuk ka, atëre zakonisht ju thamë, vjen keq, ama ja jam i zant, jo s'ka më konë këtu, ja, a mërvesh se shpesh më bjene dhe me lëtu, ja shta shtetit, edhe njerëzit për shembull kanë qef me prezentu ti si hoxha ti, i lagjës, ama kur e shofin që nuk i mundësi, dhe thot, me realizu këtë punë, edhe atë i kuptojnë, dhe thot, këto drama. Pastaj, që shme thonë, apëton, zakonisht mas dreke jemi ka shpija, apëton, po shojna pak, apëton, që shme thonë, një anë një orë, e masën e na, apër dhe thot, mas i këndijës, dhe thot, vazhdojnë ajo, pjesa e dyte, e ditës këto në Shkopë. E tash, krejt të organizimi, apëton, dhëtë, që shme thonë, mi koordinu, elhamdë Allahit më ka mësu që të gjamia me pas një zyre, e kur jam të gjamia atje, kam zyrën edhe kam, që shme thonë, apëton, një kompjuter atje, kam bibliotekën teme atje, edhe lexoj, a kur jam përshimu të shpija, në shpija atëre, dhëtë, kam edhe të shpija këtu dhe libra dhe qitape, edhe mënona dhe thët me shtizu kohën. Po, medaljën në qëtina internetit, dhe vëtën, shka keqë të probleme po bohën se vepë internetit që të ditë, po ndi gjëni dhe thët këtë jamë të koronavirusit e sen, ne i ka morë kohën shumë, për ata syje se ka plët las një gjemë atlitë, të cilë dhe thët tja ta parashtojnë dhe një pytje, ja kanë qef dhe thët me unë dëgju, ja për këtën edhe, që shme thonë shpesher, koha po shkon atje. E tash, kur përdo njëri, dhe thot më u koncentru pak ma tepër, atëherë zakonisht ditën e ejte, në mëramje, dojnë aposin për masakshomit, mënona mo me u distancu prej telefonit e prej internetit, për atë asky se ditën e gjëvon, njerëzit vinë, gojnë, dërse dhe kanë qef mingu dhe një sen tre, apëtër, më smukon, për shumë, mëna tonë që sëherë veç njëti në dërse me kalëzue, atëherë mundona pak ma tepër dhe thot me shletue, me ledzue, mu konsultu dhe thot edhe me hozëlar qërë, me shok qërë, shka po funa për që tjavë, cila ma tem aktuale, cilëna jetë me përdorë, cilë mësë me përdorë, dhe kështë më ra. Që kjo është ato punë shka ma tepër për shimull ne si hozë i kina parasysh. E tash, këtë hozëlar nuk janë njësoj, disa janë pak ma aktiv me Kurane, me ledzime, që shme thonë, apëton, me vizita, me pajtime, me disa përshemull janë pak ma me dhe një aktivitet përshemull pak ma i dalu ma ashtë, e s'ka vakt masin për punë qera. E që shto, mërgim, shpedja jam i qata jo. Po, pa tjetër, Allah, që rulle, farimderit shumë. Nëse të intereson, dhe një sen ma ekstra ti. Kemi pytje në vemi, inshallah. Unë ndëgjova me vëmendje këtë aktivitetin e juve, po diçka mungoj në këtë aktivitet që nuk e përmendet, në duket që nuk e doni shumë sportin, o që që keni punë me sportin? A lun topi me juve, a ju me topin, a që shë punë, ndështë a vetëm keni qef, unë e kom pas një musafirë në radio, o që këtu edhe shumë, në duket pe përmendje përgjigjen e ti, po më ka pëlqy shumë, tha sporti, unë përqen tha vetëm PlayStation me lutha, se kështu life jo shumë. Që që keni punë me sportin, o që? Me ta thonë drejtën, apëton, une, kër jam pon një vogël, i këm pas marak biciklat vetë. Edhe këm pas punu pak si mekanik, dhe të të këm pas një shok, e ka pas e babën mekanik, e masë një, edhe ne isha ma shokën, për edhe këshirë sa që qysh punohet, shka punohet, për diqka. Ta shë ajo, zanati, kër jam pon një vogël, apëton, do gjona shkaj këm suve, mu kanë hytë një jetë pas të apëton, di vetë me ndrugu më në kjerë, dhe kur të mprishin ato, shka i thojnë, shveqica, shka i thani jo, në atë kodë Kosovë atje s'pëdi, që ju shabton, indroj vete, ka dhe njerë karburatori, kur punon bashmile, dhe ata është të lovati, e reguloj. Ashtu që, dhe thot, pinë në vozli, këm pas qefa me vozita, po migraa, që i shetojnë ka jo, dhe thot, bicikla. Edhe sot e sot, apëton, kam atë shpreti hi, zakonisht nga rajë atyre të une, i kam
mas pak disa herë ka një dy bicikla, dhe ma te për aktivitet sportiv, e kam dëshirë dhe thot bicikla. E bicikla nuk kam PlayStation mërgim, s'pe dija apo më kopton e ja. Po, po, po. Ka një aktivitet atë e këtëm, mi. Okej, te pjesa e kuzhinës, këtu po pësoj që e shumë marakush. Shka të pëlqen për kuzhinës, a të pëlqen vetëm me ongër në kuzhinë, apo ki që fëdhëm e pregatit diçka, edhe cilin ushqim e ki matë preferumi, kështu, pasi që jemi të pyetja e kuzhinës? Shqo, do të thotë, zakonisht jeta e hoxhallarëve, këtin hoxhallarëve shka kanë mësu në gurbet, për shkima shka janë konë të ujna, në Kairo janë, shka janë konë të Tunis janë, shka janë konë në Sirien, ishala Allahu dhe gjelale, l'Iran, ose shka janë konë për shkimu në Saudi, Mekë, në Medinë, në Riad, të gjithë këto hoxhallarë, të në papre ashtim, mujë me thonë lirisht, dhe të të janë shka mirën vesh ka kuzhina, din vetë me pregatit dhe të dushimin, për atë syrë se gurbeti i ka detyru. Po, masi që jemi martuë, atëherë dhe të të kina nda punta për me grënë teme, edhe ka dhe njerë kur duhet dhe njësë hanë me la, thot, më se laj, thot, se s'di me la, bashmire, len me i njëra, për na si studentave që janë ashtë mini ujqë atje jetë anë vazhdojnë gratë do puni këshini pak ma holat mërvesh ashtu që në fillim të partesën shpesher në bëjke puna vakitë ke pop në abe lukën pësa ashtë luka ashtë mësme pi i qajnë pa luka e në abe që mëshme të qatime një sholje jo me pi 4-4 qaj apo njatë madhe dhe u kry puna vazhdojnë pise i në martuhe ka kuzhina shkat pregaditin, tham faliminerës, edhe nëse më pëlqen, tham të lumë që në dorë të ha, nëse nuk më pëlqen, tham isha Allah që rëherë banë pak ma mirë, edhe jetë avashdanë në këta. Po, cilin ushime ke matë preferu, Mogja, pa nuk i zgjedhë forte ushime? Ja, vëdaj, ti mërgime të thonë drejten, shpesher kur vite shpia, gratë kanë qefë me vetën, shka ju shtërun, shka ju dhanë, shka ju hangrën, se edin, hoxëllarve ju bjenë puna vakijë, e ka dhe njëherë që shme thonë tanë javën, a hanë bukë të shpia nuk hanë, edin, pëse se ja ke pas një takim, ja ke pasën me prida një kanë, ja me shku da një konë, ja kuj di qka. E unë e zakonisht kur shkojmë në për restorana shumë kamarak, nëse për shumë dhe restorani din me ndrejës pasullin mirë, me hangrë pasull. A grosha, batha, s'pedi që shdoj se... Pasull, pasull, normal. Po, që na shqipar të kina disa dialekta. Po, në kënej ka na pasullin, kemi zakonisht... Po, pasull, po, që shme thonë aptën pasulli njësët shumë. E sidomos në tonë ka ju kur dalë, zakonisht kanë qefë munalin të kula jetimit, ato të kullës jetimit e pregaditin një pasull shumë të mirë me mishtatë aptën. Një, një pasull edhe pak mishtatë edhe ma mirë ma, Allah e banë të hajrëveq. Ishala në qelet kupini edhe dalë me një tojna. Unë ojë jam të i bo dy punë të mira një kosisht, për thonë kështu se... jëm të ishënu ushqimet e preferume të hoxhallarve. Hoxhën Muharrem, javën e kaluar kemi pas tha sarmat edhe urizi që i pëlqen. Kështu që përshënoj edhe ushqimin tonë preferume, inshallah, zoti na bjen me u takum prizren, këto ushqimet i keni prej neve, inshallah. Po mira, për shkide modest jemi na, nuk jena shumë stres. Deri tash unë sa e pash, sa ka do që ankohen, thënë, ka kësi... Hargjime për jo gjallarve, unë për shok kejtë standart, pasulli, urizi, sarma, këto jonë kejtë diska. Mërgim. Po. Shpesh hera, për tonë, sistemin e të cilë në kina jetu për para, a mërëvesh, a konë kondra fejes, a mërëvesh, në të ketë dina në këtë punë. Edhe ketë ato barsoletat janë konë shpinë të hoqës, po jo dhe që barsoletat të në ka dhe një hera, për tonë, edhe... që shme thonë, kërë kanë po dhe një kantonet, dhe një hoqësën, ha, që e pas ka morë ki për para. A e din në është ndonjë barcelet për juve o gjallarve, të regam? Ngo, veç pa. Ngo, thët, e pas ka morë këta për para, e pas ka fikë, më që tajnë. E kam një shokë me në këtu në shkup, a shumë bërdi mirë, a i zakonisht ka qef me në shkëshnu me o gjallarve, e din? Edhe një dit një anit angusë ata pak, që shkina marakna me therë, dika me lafë, me sen. I thot, o ti Ali Mehmet, të fejkan me ti këto hoxhallarta për mërësh. Thot, pësebe, thot, po që, filan hoxha, din, pja përmen ato hoxhallarta tina, thot, po be, thot, këto hoxhallarta mi për një me, kanë qef hapëton me hongër, po nuk hargjojnë shumë, edin, nëse vjen, e han një pasullja, e han një
dhe që bapa, e mërë vesh, e pi një qaj, e ja ban matematik, nuk kargjën ma shumë se 5 ara. Kishtë nëna ma ato komandirat e tu, e din se aji ka pengut këta, pak komunist, apo këta në pak mate për me shkijet këtu të natu në. Edhe i thot ato komandirat e tu, një vis kishka e pin, thot, ashtë 1200 dinar. E thot, une 5 hoxëllar i ka përcej, ti një komandirë se ne ka përcej. Edhe mas e ma s'kish folja, e kish pasi nuk kina na mas rafgjit në daj. Oja e përmende që në venin ku ki studiu, të ka rabin pregadit, me koni e koni generat, Oja, dhe kush ka pregadit ma shumë për juve, man men? Po, vallaj me të thonë drejten, une jam kon generat, apë të në poxin e krem. E krem avdiju, edhe jemi konë me lidho me ta, përten. E pas taj ka pasën hoxha Musli Arifaj i Pejës, për masën e nga do tëtë ka pasë Agim Huseni, i cilin nga do tëtë kri imam Gjilan, për masën e nga konë Selatin Shala, e Selatin Shala për momentin do tëtë ashtë në meke atje, anal atje në kartë ishte kënena, e pas taj do tëtë ka pas plot në generatës, do tëtë generatën pak të vaktin temi nga kompromi 40 studenta, shka kena studiue, e ndërkohë do tëtë i kemi pas edhe si kryetarë studentave, profesor doktor Shevqet Krasniqin, shka ashtë tash pjo gjëlarve nëmër një në Kosovë. E pi ketëve këtinëve, shpeti shka me thonë, apëtëm, ketë pregaditin mire, doktori pregadit mire, dhe selatini pregadit mire, dhe shpëti, me dalu dhe njënë kështu veçanta, për tonë, po mas mirë ti shka i pregadit kjo ushimit, a konë një qëfar Shaban Haji, dhe të tashtë i Restelicës, edhe që shpëtë thonë ki përveç, ka ditë kemi pregadit ushimit, ditë ki edhe ambërsina me pregadit. Jo pas ka rafë pak si dhurat e mire, o që? Po, po, shabon. Pa besoj që e gini shfrizu mirë këtë dhurat, pasi që... Shabon e akon i dalum për kësi punë. Okay. Dija e njefni dhe thot Shaboni dhe thot Restelicës. Nuk kam dëgju, jemi kështu me distancë, bëjegi si të madhe, pa mendoj e s'na ka ra shumë me shku. A është imam këj në Restelicë, hoq? Dhe thot akon një kohë imam, masen dhe thot ka punu edhe si arsimtar, e tash për momentin dhe thot tash në Zvicër. A, okej, okay. Atër e di shka tjetër. Oja, po këthejmi në qalat e femiria jote. Më nga të regu diqka për femirin tona, a kujtor në do një problem ose do një sherë që e ki bo si fmi edhe, a keni qenë fmi urtë fort ajo? Po që ta hi, përse e thojë një fmi, a kujtor, a i me koni kishin thonë burë, a kujtor. E ta që, a kujtor, do problemi të sejnë që ka i bojnë fmi, të janë normal, po, unë e të lësa e më konë fmi, thamë, e kina pas një dud nga për para banesës të orë këtu ku jetojnë në Shkupën e. A i dud i qatë shumë më patrit i madhë, sa që dalki përmi shpija. Edhe hypësha në nga dud, ma e hypësha këta. E ku shumë pak i ketu të këtë dhe hanë që daj këtë bjera. Në lagjën ku jetojnë, unë jam shku për i këtu. Ashtë larkë pak për bashkë për qendrës ku janë gjamiat në Shkupë. E në atë kohën teme, në fëmërinë teme, këtu në këtë lagjën tonë, dhe thotë nuk kemi pas në gjami. Edhe në kohën e Ramazanit, bashkë para iftarit të në hopë, hypësha. Njerëzit këtë me Ramazan, të ishën ha, e pas ka Ramazan, Ramazani këta që taj, këtë bjefi nati. Hypësha me ishit minaret e Shkupit, edhe kër o kalë që minaret e Shkupit, zakonisht pëmit ka të njerë bojnë hajgare, anë i pësa Ramazan, e thojnë, kanë akëtu janë di kandila, dhe me ku kalën dritat, e disa për fëmive ka njerë edhe i thëjshin janë di kandila para vaktin. Ata e dishin... Atë ka ndollë ty me bo para vaktin, o që nga të rejmë shë... Ja, se ku mbo kur këtë labim, zakonisht apo qëtën, këtë ato të më halës, kushëm pakën që ku më hip në dodë ati, të që në këtë të feridi janë di kandila, atër për një me o bo, ma këto qërë të thëjnë janë di kandila, mësë e zëni besa. Allah është përvleft, ja Rabbe l'Alemin. Prej fmi pas ke kontribu për din, Allah është përvleft, ja Rabbe l'Alemin. Atër e inshallah me nga të regu o gjithashtën se kur ka fillua interesi jua i kështu për islam, me thënë edhe ato fillimet e namazëve tua, inshallah, me ndam me dhe gjust. Qëre, janë do pun, i thoi kana, anë një punë me të leme, ashtë një punë me të bleme. Edhin, e ta është këtë punën e o gjallëkit, unë nuk e kam me të bleme,
Po, e kum pas malak, pi kur jam po një vogël, fëmi kur jam po në edhe. E kum pas një babu në Rahmet Shpirti pas, a kon Marakli namazit shumë, e si dhe mas, dhe thot Marakli mi vizitu gjamia. Edhe si i vogël, thasha pëton në atë këtë lagën në këtu kujetojna, për me shkuë bashkë në qendat, ku janë gjamia, dhe thot duhet me shkuë me autobus, në autobus qytetit. Edhe kisha qefone me hyp në autobus, a vetë me hypë si i vogël, zgudzon, apëtan, se minë hera i shoferi, thot, ku e të shkuti, ku e ki prindin, edhe zrip të poshtë. Edhe i thash apo pëstem, kur shkojsh në gjami, apo mërë edhe mu, të ka anë, të këtë të marë apëta. Veç, kur shkojnë në gjami, a gjithë do shme nejtë orë. Hesë ka problem, thash, nuk bajnë po të nej orë apëta. Edhe shkojsh me babë në Rahmet Shpirti i pasë apëtan, e zakonisht ka dënherë, ma te, për shka shkojsh me për taravi. Edhe akon një hoqë i vjetër i shkupit, shaj për fendia, apo për Rahmet, isha Allah, ja ka bo nasib gjenetin. Amin. E ka pas një shalë të madha, përton. E kur hip këtë ati në qërësi për me kalëzu ders, në që ishë më dëkë këtë ajë, së kërët i shenjë, a përton, më konë, thesha, pale sa ato knaqë ki njeri këto shka, shka ka hip, a gjenë, se ati sënë hip se cili, veç a i hip, a përton, këtë që më hip, janë përse. E thesha, me konë të ma bojnë zotin, nasi, besh një herë të hipi ati, Allah, a më përton, ma sëni, edhe ndekësha se kam gajtë. Edhe, janë po një vogële, kjo, që shme thonë, a i këm pas 5 vjeta, 6 vjeta. Edhe, kush kësha në gjami, ato, stuba të gjamis më do këtë qenë si të shenjtë më kone, din? Se është një gjami këtu në Shkup, e ka imë një Jahja Pasha, është gjami 500 vjetë e ma te për i ka. Edhe për një me, kur hena ti mrena, ndiqish ajo atmosfera e gjamis, ndikon në atë shpirtin e besimtarit. Edhe pi atë herë, e këm pas parak, e baba, Rahmet Shpirti i pas, kur i tërë që ka më bo hoqë, ju baj ki qefja ma kur, nuk ishte dëshirë që shme më thonën me mgutja me potencu, edhin që me thonë, veç ki më bon, apëtër, të thëki, haj, shala, takshina, apëman, fjallin, aspeman. E masë e deshti zotit, masë e kryta, dhe thotë, për gjesharën, këto në Shkup, halon në kupat qelen, dhe thotë, me drezja, pa ta në Prishtinë, atje më regjistru, po smujta më regjistru në Prishtinë, se numëri atje i madhë, e pa ta hin një vjetë trekti. E masë e masë që e kryta një vjetë trekti, u qenë me drezja, edhe me 100.000 që shme thonë intervenime, elhamdhe Allah e të regjistrohan me dreze edhe. Kër hinë me dreze ma i hoqë i apëton. Ani pëse si ke krydo, tështë, a hinën me dreze vitin e paru, hunë gjë atin në bom, të në gjesin emnin hoqë, të të na. Apëton, e basën e bosh hoqë mirë, për nuk bosh emnit me vetë. Gjysu hoqë atër e imë gjë, po, pa tjetër. Që shto? Hoqë, unë po kam të shirë me të bani pytje, po pësoj që inshallah e manë me në mirë, tregove që ke pas dëshirë vesh një herë me hypë mimber dhe me shiju atë knatësin. A më tregon kur kjo hypë për ertë parë mimber atë knatësin, inshalla, me mujtë me naspjegu si ka qena jo knatësia kur kjo hypë për ertë parë mimber dhe e kjithon një ligjerat. Qiret, në gjimë shka është interesant kje punë. Dhe thotë këton të na në me drezën e Shkupit, unë duke pas parasysh se jam gjenerata e parë, edhe ata kishin dëshirë profesorët e tonë në atë kohë, që shme thonë para vaktit me naqit neve me ligjeru. Për shka, veç për mjë këtu e poplit që dhe thotë elhamdullah, ashtë qenë me dreza edhe punët janë të hecë për smarët. Së pari herë me dalë për para gjematit, kom dalë në një fshat të tove ka pas e emni në rashta. E atë dhe thotë akon një profesorin ndërum, hala ashtë gjallë tash në shkri imam dhe thotë në të tovë, magisër Ejup Selmani, e ajde thotë, ma pat pregadit mu e një ders. E tha, hajde thuj e këtë dersin, e thashu në përparatina, nuk ka problem, e tha, super, qështu si të atu ishtë originalisht. A ma kur erdë, do mu gjamia, e tash janë isa në me kalzue, më këpëtën kontë. Po ai pedagogat mërvesh, e kërë po që të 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 kalzova në desin, ama shpo mui më leviz, veç më prejke dhe me ke mu se livret për me një të heq, e një që ai masane të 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 me shpigu që me drezja jonë ka arrit, a pëton mi pasën gjem të vete, me kalzu derse kërë di shka pëton. Të lësa e vonat prezentimin masane mas dersi tema, e dhe me tregu për punë e me drezës, mu e veç mu këthi i gjakin a përkome dhe masane mujta me leviz. Po, shka ma interesanti, mërgjem, shpetin që shina me kohën, më shpët marë shumë kohë. Veç vazhdo koha është e jotja, o gjithë në rumë, për neve o knatësi, zotit në rumë. Në vitin e dytë të medresës, këtu në që gjamine e pashës, ku shkësha me babën, Rahmet Shpirti i pasë, e pa të majtë medresja, ne
çishme thon me vlut atë në xhami. Edhe unë si student apo si medresant jam kon pjesë çatina me vlutit e kum pas një çishme thon një vjersh me recitu atë apo me kaside në ilahi. Ama jam kon vitin e dytë. Ama çka u bë me çela kur ja nisa me recitu atë, më shkuan mend ka çursia atë ku kesh të kallëzua këtë. Edhe thasha po thonë mirë, me kallëzu kallëzova, ama në qërsi halos këm hip. E mase në vitin e 4, e kina pasën një profesor Recep Nureddini, a jo që akon veç profesor, pa akon edhe pedagogi madhë shumë, edhe akonën me nëzonsat si prindja, po këtanë, jo si prind, nuk akon veç si hajtë që ati ta kry një puna, këtanë. Edhe ai qatë vjetë, u pa të konën ligjërus në gjamin e Jahja Pashës. Se profesor gjatë medrezës, gjatë Ramazanit, nuk i lojnë mo medrezë, po i shpërndajnë apër gjamia, që me shfridzu prej ilmi, prej ditunis tenve. E ata e patën lojnë, dhe thotë Jahja Pashë. E ne qatë vjetë, dhe thotë ishmi di studenta, që ka e prezentojshmi, që ishme thonë medrezën e Shkupit, në qytetin e Shkupit. Ati, akon një shabani të tovës, tash është në Kajra, në Radio Kajra do thotë punon atje, jam konë shumë student i dalum, dhe jam konë une. E masën e profesori, ki Recep Nureddini, kishte qef që na me pas ka një ligjerat, do thotë një Jahja Pasha atje. Edhe më thotë mu e filan ditën, ki marrë një Jahja Pasha, ani hoqë, nuk kam problem. Shkova, kur shkova, në desha me ligjeru pi poshtë atje, ta jaja ta kime hip në kursi atje. Edhe kur hipa në kursi, kish me thone ndjenja e fëminijës, e mu këthi të mas, filmi kret. Kër jam koni vogël, kër e pasha, afësha hipin që ka hipa ti, tash unë e hipa që tonë, e tash isha Allah Zoti më ndihmonë. Por në qëka ma interesant, në gjami kishë ilu një migjë jemë. E që ato dita i migjë jemë, që shme thonë e ka pasë synin pa të lëndumë, edhe vënojke një, që shme thonë një bezë apë në synë. E u dalë ke piket gjëmatit a i, se për piseve që ajë synin e më qërta, të qërë ketë synë qërta. E ajë qyshke, dhe thëtë shkojnë në atonë mas hytëbës, që mësë me mpa mund direkt. Ndërsa një miqë tjetër që e këmë pasë, edhe i shkojnë në gjami, a i dulë për jashtë a kejtë. Edhe më shkojnë menja mu, thash, po kipë, thash, një du njojnë ngonë, që daj mund ka ardhën e një me kalëzu dërsë, ki pse nuk do në me mgu. E masë në mas dërsit, i thash, shumë miqë, pse ti nuk nejtë në gjami? O, bi, tha, u të të shahel betë, kur të mpa është muhë, mësë po dalashitësh, pi qefit madhë, pi gzimit madhë, nuk mujta me nejtë, dola për jashtë, me të ngu e veç, në zhëshnik, dhe të në ato parlam, dhe të më të ngu zonit, se thash për mësë po dalashitësha, për tonë ati, të ka dzuve dërës. E, ashtë kjo një ndjenjë shumë interesant, një jetë që ka, dhe të asë një hoqë nuk punët në arru atë momentin e parë, që kur ka dolë për para gjemati dhe ka dzuve atë dërës në parë, ka na ashtë një lafë, e di në thojnë për nusët e reja, me konë bona njëherë nusë, po di që shumë palu. E tash me konë me mquë njëherë, ati me ka dzuve dërës, di mo që shme ka dzu, i këmë su mo këto mërgjim, së përdi aja po, po, tamam, unë veç sa dojshëta më të apo këtë pyjtje, se nëse ishe këthyo dhe njerë në atë ko, a kishe pas dhe shka që kishe pas dëshirë me përmirësu, po, nuk i di, a ke dhe shka që kishe pas dëshirë me përmirësu, ose, a kishe, që më thonë, nëse, kur të menon, atë ko kishe thonë, he, kisha bëhë qëto dhe pakës ma mirë, ose kisha përmirësu këtë rasë ma mirë. O fjallët e hera parë, kur ki hype në si ligjerus në gjamin, që e përmendëm? Ja, a di shka një punë, edhe, edhe sot më më këti në atë vakt, a petë qatë një të më dëthot e kisha më. Pse, se falderit pi profesorve shka në kanë mësue, dhe thot janë kujdes shumë, dhe kanë që që shme thona, këtan që kur dormi për para poplit, mësë me pasën gafë, edhe mësë me pasë probleme. Edhe zakonisht, halo, para se me dalë, një herë, apo dy herë, apo tre herë, e spikojshmi të thëta temën për para të nërë, e masa në ena, të thëtë dalëshmi për para gjemati. Ashtu që të thëtë, kur regadit një temë, edhe që atë temë të angon një njëri që të thëtë ashtë i profesionalizum, të thëtë në atë lëmi, të rekudel për para gjemati, ashtë që shme thonë veç akti kryma jo. Atëra u gjindërum, emni i gjamis ku jeni ju aktualisht, më kam bet shumë mbresa, një emën shumë dhe më thonës, gjamia e Bedrit. A në tërgonë se kujt ishte kjo ide që kjo gjami me u qujtë kështu, pra gjamia e Bedrit, edhe që sa vit është ndërtu kjo gjami, që gjindët në Shkup, pra gjamia e Bedrit.
Kështu do thëtë, qamia e Bedrit ashtë e ndërtume në një lagjet 3 shkupi, se shkupi në 63-ën, 1963-ën e ka pas një tërmet të marë. Edhe pastaj do thëtë e kanë rindërtu shkupin krejt edhe kanë drejtë do sa lagjet e reja. E një api lagjeve të reja në shkup do thëtë e ndreqt, ashtë do thëtë lagja butel 1 edhe butel 2 të cilat janë në verite të shkupit. Edhe qytetarë të cilat do thëtë janë konë musliman, të cilët kanë banu, dhe thot, në këto lagje, kanë pas bon kërkes për me ndrejt gjami, edhe ajo kërkes, dhe thot, vatë gjithimisht ashtë pezullua, këtën edhe anullu, dhe a dasht me kapërcije, pëtuj se 40 vite, që për me mujt me ndërtu gjami. E mas e mas 40 vite, janë organizu, dhe thot, muslimant, e kanë blenë, dhe thot, një tokë aty, edhe kanë njës ndërtimin e gjamiës, po ketë jo, ka qenë, dhe thot, mas luftës 2001-shit, të në shkop. Edhe, kur vendosin me ndrejt gjamiën, puna e parë që kam ka shku mu në krye, akon që me janë gjitë emnin e mirë. Edhe duke pasë parasysh historinë islame, një luftë e madhe dhe të që ka zhvillu e në kone për Amir sallallahu alaihi sallam, e cila luftë akon vendimtare që i përmehec dhe të islami për para, akon në luftë e bedrit. Edhe pa të propozuën e në këshillat e ndërtimi gjamiës, ta shako mësi me janë gjitë emnin gjamia e bedrit, që Allahu dhe gjelat me në adhon bereqet edhe ndërtimi kësaj gjamiës me shkue, marë e mirë, sikur që ka shku edhe lufta e Bedrit. Edhe me të vërtet, që ashtu do thotë mërgim ka hec puna e ndërtimit kësaj xhamie, që Allahu dhe Gjelal ka dhënë shumë bereqet e sukses, edhe andrejsh për një kohë që shme thonë, apëton shumë të shkurt, duke pas parasysh se nuk ka një xhamie e vogël, po i ka e 3.300 metra katrorë. Që shani, 3.300 metra, ka po drome, ka katin e parë, pasaj ka e katin nartë xhamis, po ka mahfil, e ka një minare, dhe thot, prej 47 metrave të nalt, ashtu që ashtë prej gjamive dalume këtu në Shkup, ka parkingin e vetë, dhe ashtë në lagje të urbanizume, nuk ka, dhe thot, që shme thonë, pa plan, pa ashtë me plan urbanistik. E kjo ka qenë, dhe thot, ajo ideja, pra të asyri që këtu në Shkup, të gjamit e reja, dhe thot, shumica që ka e ndreqen, i thirë në nëmën të lagjeve, ato lagjet, në Shkup, disa janë përshimu që ka nëmën edhe të shkijeve, e mas e emnin e ka përshimë të thëjnë Gjamia Dijonit. Pa i Dijonit francuz a kona, i në skandrej Gjami kur. Po sebe bise lagje e ka emnin Dijon, mas e ne ja kanë gjitë emnin e Dijon e tash. Ja i kanë nuk që të rejmen, po kur kush më nuk i thot Gjamia Uhudit, këtë i thënë Gjamia Dijon. E kisha dëshirë pin start, pin fillim, mos me i thonë Gjamia Butelit, se daj Buteli a konën, shpërish ka kona, mërvesh, po musliman sa konë. E kisha qef mi thonë Gjamia e Bedrit, mi amësue musliman të emnin për në fillin. Edhe sot, elhamdulillah, këtë njëzit të Gjamia e Bedrit, e kanë mësue. Allah shpërblyft, o qëndërume dhe lusë Allah në subhanu ta'ala që gjithmonë të këtë bereqet në gjaminë juve, ja Rabbel Alamin. Amin, amin, amin. O qëndërume, je shumë aktiv në tribuna islame, je shumë aktiv jashtë shtetit në përdorsma islame, kështu me radhë. A ke ndonjë moment kështu që të kam mbetën kujtesë edhe ke dëshirë me ndamë dëgjues ton? Po një moment që është ndoshta edhe çesharak, më thon kështu, në sytë e juve, në këto përjetimet e juve. Po vallai çish më thonë mërgim, ajo që ka më shumë tim ka mbetën në brez apo në kujtime, është momenti kur jam zatet me tyje. Nëse nuk i harrua, për tënë ka pas një tribun islamet, kishen thyra ti ti për një poezi. Edhe kërë e thao ti poezi, në thashka, o ma, kësha Allah, shfar poezi e bukër e mirë, mu beginis shumë, e mas e po të shef më arë me të poa, për tënë, me dhonë selam. Edhe kur të posh, ti sa e di una, për tënë, me sytë nuk shef. Po, kam probleme. Ndështë adhe, edhe, shumica për dhe gjuzve nuk e di a i din, po, okej, okay, mas e... Po, edhe, kur të posh, për tënë, për një moment të mërvesht ashtë subhanallah, këtër, sa për njerëzve i kanë sytë në balë, e nuk shofin, e ki vlavi jonë i bukur e i dashër, a mërvesht edhe pse dhe thëtë nuk i ka sytë për të cilat, me papë i paska sytë e zemës, e Allah dhe gjithelja paska qelë dë njënë. E ka dhe njëherë befason e apëton ti me atë teknikën tonë atje, qështë i gjanë ato kablat edhe qështë i shkrun ato fjallë, unë e vendë se me të folë ti ka dhe njëherë kështë me gojë, shkrujt letër, sukur këtë dunjojës, po ishala Zoti ta ndihmon, e ishala Allahu dhe gjilale të sytë e zemrës, a vëtën të zgjaran halama të e për që e për me pa dunjojën.
Allah ju ndëroft. Qikate, desha me përmend, margjem, në shala, zotit që përblen për këta aktivitetet bukra të cilat i ban, që fjale e zotit me ndëgju të njerëzit. Allah ju shërbëlefte dhe juve dhe faleminderit shumë. Me të vërtetë u kanë knaqësi takimi me juve dhe po besoj që inshallah shumë shpejt kena me të pas musafirën Prizren. Edhe me ti të regu live këtë këto teknika që shqip shtilë dhe që shqip lidhi. Kena mi da bashkë, inshallah. Inshallah, bidni. Alhamdulillah dhe ishte Allahu ju kishë musafir në radio dhe faleminderit shumë që na ki ndërru dhe prezenca juve për neve është shumë o gjithashën. Faleminderit edhe Zoti njëherë shumë. ju shpërblefte Po edhe njëherë shfrytëzoj rastin me i përshëndetën dëgjuesit e radios El Kalem. Zoti ju shpërblefte, selamu alaikum wa rahmetullahi wa O barakatuh. gjallikum selam, po ne nuk po ju lojmë pa e marrë një këshill për juve, për dëgjusi tanë, për fund, ndë një këshill për ju gjës, që del kështu prej zemrës, pa dyshim që këshillat e juve gjdo arë janë prej zemrës, po enkas për dëgjusi të radio së lkallem, inshallah. Mërgjëm këshila ime që ka ashtë jetë ashtë kanë shpejt. Ashtu që do të mu mundu apëtën këtë jetën tonë e që ashtë kanë shpejt dhe nuk thehet me lanë veprat mira. E, pi veprave matë mira që ka njeri do të mundu me bo për shpirtin e vetë, ashtë falja namazit. E të kemi kujdes do të ndaj faljes e namazit edhe të mundohemi apëtën që kur dalmi për para Allah dhe gjelalë, mos dalmi me minus, po dalmi s'pafu apëtën qashtë sa në i kalipë. Nëse dhe të të kemi fazët e kompletume, shpresoj se do të jemi mirë me takimin tonë me Allahun të cilën do të kemi. Kjo është dhe të të porosia jemi për të gjithë të dëgjuesit që të nejë namazit gati, e isha Allah Allahun të gjithë në qëtë për paramadhinës tina të kompletu me namaz. Amin ja Rabbel Alamin. Atëra o gjinderum, Allahu shpërblyft, Allahu nderoft edhe këtu prej studios numër 3 në qytetin e Prizrenit, po të përshëndesim me selam aleikum.